pak muaj nga zgjedhjet e para parlamentare të rregullta në Kosovë. Detajet do t'i diskutojnë në këto momente me Driton Selmanaj, deputet i LDK-s dhe ish zëvendës kryeministër në Kosovë. Faleminderit që na bashkohesh. Faleminderit juve, përshëndetje për juve dhe gjithë teleshikuesit tuaj. Dua si fillim një rezume, nëse mund ta quaj të tillë, sir situata aktuale politike në Kosovë, në një kohë që shohim dy eksponentët më të rëndësishëm të politikës në vendin tuaj, që kanë zgjedhur kahje të ndryshme të politikëbërjes, por edhe raportin me ndërkombëtarët, në një kohë që Kosova, me sa duket, është ajo pika e kuqe ku ndërkombëtarët janë dhe vëzhgojnë. Po në fakt kjo dihet tashmë se projekti i zgjedhjes Kosovës nuk është një them projekt vetëm i shqiptarëve të Kosovës. Nuk është projekt që ne e kemi nisë vetë dhe kemi përfunduar vetë. Domethënë jemi të vëdijshëm që bashkëpunimi jonë dhe alianca e madhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sidomos dhe me vende të tjera aleate, ka rezultuar që Kosova e para çlirohet dhe më pas edhe të arri të pavarësohet, të konsolidohet dhe të jetë sot një shtet, besoj, tani më i etabluar në me subjektivitet sajnë ndërkombëtar, pa çka që të lashët vazhdojnë më tutje tjenë për shkak të raportit tonë me Serbinë. Por ajo që ka në handohet neve këto tri vitit e fundit, ose me thonë të është viti 4 të kësaj qeverie, është nga një proces që ne ishim fund dikur për të negociu me Serbinë, për them normalizim të raportësh, e transformuam atë në një, them, e transformuam atë në një proces për të normalizuar raportet fillimisht me ndërkombëtarët me miqtë tonë. Domethënë sot jemi në një situatë shumë të rëndë. Kosova është në ditën e 462 sot të sanksioneve të vendosura nga BE, nga po këto shtete aleate të cilat kanë hisën më të madhe në ekzistencën tonë, edhe si qenie si kom në Kosovë, si kom shqiptar, por edhe si subjekt politik, si subjektivitet politik. Prandaj sot jemi në gjendje jo të mirë. Kosova po thuaj se nuk ka raporte fare me aleatët tonë strategjik. Komunikimet i bëjmë përmes ose konferencave për medjave, ose përmes ndonjë eventualisht ka raporte në fakt, por ka raporte të cunguara, ku shohim atë kryenetësinë që ka zoti Kurti në raport me ndërkombëtarët, gjua populiste që përdor dhe mbase, po e rrit intensitetin në mënyrën se si po i përgjigjet publikut, apo si po flet në dajet publikut për shkak se jemi dhe shumë pranë zgjedhjeve. Në fakt, për tishën vetëm këto ditë e fundit, kjo qasje e kësaj qeverie, nështë, edhe do të mirë, po them, do të mirë kuptonim kuptimin e asaj që a më tash jemi në fushatë elektorale dhe mund të delë ndo një fjali ose fjale cila delë për te i realitetit, po problemi është ne kemi pa gati qasën e kësaj qeverie, ka shi prezencës dërkumtarë dhe rolit të prezencës dërkumtarë në Kosovë, përthuaj se që nga dita parë, kër e ka morë mandatin. Dhe nesët nga një partner serios që ishe me SBA dhe vendet aleate, sot shihemi me shumë skepticizm, me shumë dilema. Ne dikur, po themi edhe unë, kur kam qenë pjesë e qeverisë, kur kishëm kryeministrin Hoti, ne dërguam procesin e dialogut në shtëpinë e bardhë në Washington, e përfshinim edhe presidentin Trump, kishëm një marrëveshje në atë kohë. Dhe tash, ku jemi? Ne dikur ishim ne dhe aleatët tonë, njëra nënë dhe Serbia në anën tjetër, sot për fatin e keq kanë ndryshuar rolet, sikur duket që Serbia dhe aleatët tonë dikurshëm janë bërë aleatë Serbisë dhe ne kemi mbetur sikur ne jemi problemi në Ballkan, gjë që kjo nuk është e vërtetë dhe s'ka bëj fare me realitetin. Përderisa ne sot jemi thash në ditën e 462 të sanksioneve, Serbia nënshkruan me SBA-t marrëveshje miliardësh për energjinë. Nënshkruan marrëveshje me Gjermaninë dhe BE-n për litiumin, po ashtu, domethënë ka filluar Serbia të shifet si një vend i cili mund të eksportoj madje edhe paqe, stabilitet, siguri, ndërkohë që të njëjtën kohë hiqet nga një ish ministër i Miloševićit, që dikur ka qenë edhe me qasin e ti, edhe me programin e ti politik, qasin ka qenë e papranueshme dhe shumë e dhunshme, jo vetëm përndaj shqiptarëve të Kosovës, dërsa sot a i shqipet si person normal dhe shqipet Serbia si një shtet ala. Ndërkohë ne, duke qenë përdajmë krijes, bashkërijes, me aleatët dhe ato vendet që bartin vlerat rëndësishme demokratike, ne sot shqipet me si problemi Balkan. Dhe kush e bëri këtë?
Fatkeqësisht është një person, një njeri dhe është Albin Kurti dhe A fatkeqësisht mendoni se është vetëm është Zoti kryeministri i vendit. Kurti si kreu i shtetit së bashku me partinë e tij, mos ndoshta është edhe mungesa e kahut të opozitës për të bërë një oponencë dhe për të treguar apo për të piketuar ato problematika që mbase në bashkëpunim me maxhorancën, mund të kishin sjell një çastje tjetër që mund të kishte perëndimin ndaj Serbisë dhe në këtë moment fitonte edhe Kosova në këtë lloj forme. Në fakt, LDK-ja, partia që unë i takoj, është parti shtetëformuese dhe nifet për rolin e saj në këtë proceset e historisë të Kosovës. Dhe është të dëshmu për një qasë shumë pragmatiste. Edhe në situata kur s'kemi qenë për shtetë, ne kemi qenë aleat në temat e ndjeshme me qëfar do partije politike në Kosovë, që ka u dheqë me vendet, sepse kështu e kemi pa interesin e shtetit. Por, me Albin Kurtin kryik ne kam byllë gjitha dyert e bashkëpunimit dhe komunikimit për thuaj se ndër partijat në Kosovë. Ne ju kemi ofru alternativa edhe bashkëpunim nuk ka qenë interesuar asë njëherë. Për bashkëpunim nuk ka qenë për kundërzi. Ne kërkonim takime me ta për çështje të rëndësishme, ai në brëmje poston të video duke fy opozitën me tjerë ma matron, ose partit politike dhe me edhe eksponent saktuar me tema, me gjuën më të poshtër të mundshme. Pra ndaj, ky person, për fatin e kjes, për them, i ka mbyllë gjitha dyert e bashkëpunimit ndër partia në Kosovë. Dhe kjo është fatkeqësi, normalisht është fatkeqësi edhe për kjo asën politikë. A me ndoni se elektorati e lexon në të njëjtën formë këtë që po thoni ju, pra këtë kryenëci të Zotit Kurti, dhe mbase mund të japë verdiktin e ti me vot në zgjedhjet që pasojnë duke të reguar këtë mosbesim dhe këtë lëngjurimi që jep një ju ndaj Zotit Kurti dhe qeverisë të ti? Unë jam i bindur që njerëzit në Kosovë do të reflektojnë, sepse kanë të reguar në të kaluarën që ka një emancipim politik, të vlerësimit dhe të vendimeve. Dhe me thënë, ka ditë kjo elektorat të ndryshoj, jo vetëm parti politike, po pushtete edhe në mënyrë radikale. Dhe me thënë, Kosova ka dëshmu në nivel emancipimit demokratik të elektoratit. Prandaj, unë jam i bindur që kushdo që ka votuar Albin Kurtin, që ka morë një votë madhe, mbi 50%, të popullit Kosovës, që ka qenë për të parë një historitë të Kosovës, një verdikt i tjilë, nuk e ka votu Albin Kurtin që të izolej Kosovën. Nuk e ka votu Albin Kurtin që delt ambasadur e Amerikanë dhe të përdor tjerë ma më të ranë është apër shtetën e Kosovës. Nuk e ka votu Albin Kurtin që të mbajtë izoluar për 462 ditë dhe Kosovë atashma. Nuk ka rrinë asë një vizit bilaterali kërë ministri bëndi të bëjtë. Po them, kontekst tjetër mos flas për fusha tjera që janë të rëndësishme të jetës njerëzve, ekonomia, arsimi, shëndetësia këto, që po thuaj se nuk janë në agjendë fare të kësaj qeverie tash 3 vite. Është kthy narrativa e luftës në Kosovë, një narrativë e harruar dikur. Kosova kur nuk e ka pas problem që nga them, që nga 1999 kur prezenca e madhe ndërkombëtare në Kosovë dhe prezenca e NATO-s vazhdon të jetë, s'ka qenë një narrativa e luftës, ka qenë narrativa e zhvillimit. Narrativa e ecjes tutje dhe integrimit Kosovës në strukturë. A mendon se gabimi i Zotit Kurti është fakti që gjithë paktën këtë mandat qeverisës në shumicën dërmuese të kohës e ka zhvendosur tek dialogu dhe çështja me Serbinë në një kohë që ka harruar deri diku aktualitetin, problematikat me të cilat përballen çdo ditë qytetarët, arsim, shëndetësi, infrastrukturë, energji, që kishim dhe, më themi, diskutimet e fundit në opinionin publik në Kosovë. Mos ndoshta është kjo halka ku çalon qeveria dhe politikbërja në këtë mandat e Zotit Kurti, pra duke zhvendosur të gjithë fokusin e ti dhe qeverisë të ti të çështja e dialogut Kosovë-Serbi? Unë mendoj që jam dy arsye. Para mund tjetë, them, pa detyrim për qeverisë. Do me thënë veprimet që janë bërë në gjitha fushat, për thuaj se në gjitha sektorët kanë tregu një deficit maksimal të përvojës dhe dijes për të theqë. Mund ta themi këtë në një kohë që ne dim shumë mirë që Zoti Kurti nuk erdhi aksidentalisht në krye të qeverisë. Janë shumë rrethana, do të thonë mund na merr një emision i tërë për shpjegu sepse është akumuluar një partnerësi e madhe pritjet e njerëzve, do të thonë nga një periudhë që ka qenë në Kosovë. Pastaj ka ndodhur shumë procese në Kosovë, do të thonë deri në vitin 2013 e kemi pas një pavarësi mbikëqyrur, pra një të madhe ndërkombëtare, për herë të parë që me fillu sillem si të pavarur, them pas vitit 2014, problemet e vazhdueshme në proces të dialogut të krijuar këto, e kanë më pas edhe Covidi, kur ishëm në periudhën e Covidit, ndodhi edhe prishja e qeverisë, që ishte një qeveri që thirrej si qeveri e shpresës, ku ishte LDK-ja dhe vetëvendosja në atë qeveri, por mënyra se si sillej, kjo sidomos me amerikanët, neve na detyroi që ta ndërprejmë atë proces të bashkëpunimit dhe më pas një qeveri, që ishte në fakt qeveri
jo shumë e konsolidu në kuptimin se kishëm shumë vota. Ishte një akumulim i mbledhun dhe në fakt të rezultoi që ai akumulim i mbledhun ta vendosit njerëzit në Kosovë të vendosin një vendimari eksperimentale. Hajtë të eksperimentojmë, ta provojmë edhe këtë. Për kundër që shumica ministrave dhe gjitha përtoj se sot qeveria janë njerëz që punën e parë njëtën e ty në kanë minister. Punën e parë angazhimin e ty në kanë kryetar parlamenti. Punën e parë njëtën e ty në kanë kryetar parlamenti. E dëmton kjo politik bërje në një kohë që në base eksperienca politike në pozicion e kytë saj përket drejtimit të vëndit duhet të ishte për në fakt me që po thoni ju nuk ka ndodhur? Sakt, unë menoj që kjo ka, do më thonë, gjitha këtu të bashkë, do më thonë, pa ditunia, qëllimet e mrapshta në situatët e caktuara, se mos harrojmë të themë edhe një element, Albin Kurti ka këthy një farë simpatie masive popullore në tema nacionaliste, në tema të mdhona nacionaliste, bashkimi kombëtar, do ta heqim këtë flamur, do ta sjellim flamurin edhe më pas, do ma flamurin kombëtar, shqiptarëve që është flamuri, do të thotë ka prek sentiment, ka prek sentiment popullor në Kosovë që është shumë i ndjeshëm. Është faji zotit Kurti për këtë lloj zgjedhje apo është faji popullatës dhe elektoratit që ende pasaj çon vitesh çlirimi në një kohë që KFOR-i është aty, me sa duket institucionet evropiane po prap janë aty, është vendoset vëmendja tek çështjet e kombëtare, nacionale dhe jo tek problematika që me të vërtetë përballen qytetarët sot. Me sa duket nuk është vetëm problemi Kurti. Që them drejt, normalisht kjo është sentiment që çndron gjithmonë, domethënë është shumë më i fuqishëm se gjithë troje shqiptarë. Në Kosovë një sentimenti nacionalist, për shkak të historisë tonë të rëndë që kemi pas. Ekziston gjithmonë, por çka ka ndodhur vitet e fundit ka ndodhur që pragmatizmi të fitoi mbi nacionalizmin. Dhe kjo ka qenë e rëndësishme sepse kemi fituar shumë. Po të mbeteshim peng i disa narrativat tona historike dhe që janë shumë të etabluar në Kosovë, nuk do t'i arrinim ashtu ato që i kemi arritur sot. Dhe ajo ka prekat sentiment. Po çfarë ndodhi? Nga një them lëbues ose angazhues për bashkimin kombëtar, sot do shëndru në përçarse më të madhë kombëtar. Do më nuk ka pëthoj se fare komunikime të rënë në zyrtare. Nuk ka fare komunikime, ose përzijet në Macedoni ka bërë i ka përçarë Shqiptarët në Macedoni, i ka përçarë Shqiptarët Lugin për Shqivës. Dhe më dhërë në gjdo kund ku kjo përfshi, ka për probleme. Probleme Shqiptarët, probleme ndërkomtarët, probleme me qeverisin e mërënçme, atër, qëfar i duhet, shka i duhet Kosovës një përministri ti? Gjithi Selmanaj, nëse është kjo që thua ti, nëse të gjitha, mund themi detaje që përmënde korespondojnë me dëvërtetën reale atje, dhe ndodhë që një mandat tjetër vjen për zotin Kurti, është faj qytetarve dhe i elektorati që i e votën, apo është aftësia e ti bindëse dhe elektorati dhe kryesisht elektoratit gri? Që them drejtën, nuk po them asgjë tjetër për pos faktit cilat ka ndodhë këto 4 vite në Kosovë. Dhe gjitha këto që i thash, ju mund të verifikoni gjitha, nuk e shenë opinione, s'po flasë në cilësinë analistit, po flasë me argumente. Nëse ndodhë eventualisht edhe njëherë, një gjaj tjetë që nuk e besoj kur, nuk e besoj që do të përsëritet rezultati njëjtë. Atëherë, do të nga dërgojnë në disa rafshe, para për diskutu edhe ne si opozit, a kemi bërë punën tonë të mjaftueshme për ta çmontu, them, këtë narrativë mashtruese ose këtë keqeverisje tek njerëzit, apo njerëzit kërkojnë njerëz të tillë eksperimental që gënjejnë, mashtrojnë, por që kanë atraktiv në publik. Këmë thamë, kjo është analizë, du t'i bëjmë pak më të gjerë. Unë jam i bindur, po thamë, duke e po atë kalumen. Duke e po atë kalumen dhe mënyra si kanë vendos njerëzit në Kosovë. Unë jam i bindur që elektorati në Kosovë ka një emancipim të konsolidum, politik dhe demokratik, dhe jam i bindur që nuk do t'a përsëris. Do me thonë se ka mendu që kjo qeveri, sepse këta vinin edhe me një narrativ, thoni, ne jemi qeveri e shpresës. Në fakt, kjo qeveri, nga një qeveri e shpresës, është ndru në makt për njerëzit. Do me thonë, nëse dikur kemi mendu që po kthehet shpresa për jetu në Kosovë, sot kemi informata që mbi 200.000 njerëz gjatë kësaj qeveri e kanë shu Kosovën. Dhe shumica për kemi 3. Atër nëse Kosova është bërë vend i pashpres për tjetu, atër u menoj që është koha e do mëzdojshme që kjo klas politike mashtruse, ose kjo klas e cire ka zgjedh propagandën si formë bërit politik, por jo qasjen
racionale dhe pragmatike për ndryshu jetën e njerëzve në Kosovë, unë me që du të merë fund. Du të merë fund kjo dhe më pas du të i themi realitetit tonë. Realitetit njerëz që punojnë, njerëz që kanë dërgjegjet pasë, njerëz që kanë vullnet për të luftu fenomenet negative që nuk them që nuk janë pranishme në Kosovë, por që duhet me një qasje tjetër për zhvillu vendin. E qartë, imi shumë pranë zgjedhjeve parlamentare të 2025-ës dhe shohim që mbasi jo zyrtarisht fushata ka filluar në forma të ndryshme. Do të bëj partia juaj, është gati për koalicione dhe sa gati jeni për këto zgjedhje duke prekur edhe elektoratin në teren? Le të thejë që nga ardhja e zotit Kurti në qeveri, ne kemi bërë ndryshimet në parti, do më dhënë kemi ndru kryetarin e partis, kemi ndru strukturat e partis, kemi majtë zgjedhje të mrendshme, kemi konsolidu parti në gjdo segment të nevojshëm. Ne jemi të gatshëm, le të thejë shumë e gatshëm që të shkojnë në zgjedhje. Kemi edhe programin tonë, ndoshta jemi partia vetme politike që kemi programin tashmë disa muaj, edhe njerëzit kanë dorë programin Rruga e Re. Ne nuk do të bëjmë koalicione paraprake me asë një parti politike, mund të bëjmë koalicione cilat bëjmë pjesë e listës tonë, por jo koalicione në dërmjet partive politike. Ne do të hymë të vetme në garë, ku si parti politike serioze, si që kemi qenë gjithëmonë dhe jemi të bindun që rezultatit do tjetë shumë më pozitiv sa i që kemi marë në vitin 2021. Sa mandate do të merë një si parti, një projekcion për gjithë që me keni bërë? Ne normalisht ashtë jemi në punën tonë intenzive, por përpjekje tonë janë që nërë 38 mos përfundojmë, absolutisht. Do më dhënë, ideja jonë është ne të këthemi edhe njëherë gradualisht në shtratin tonë politikë dhe më pas, sepse po e përsëris për disa të njëherë. Viti 2021 ka qenë viti eksperimental në Kosovë dhe jam i bindën që kur ma aj proces elektoral nuk do të përsëritet dhe nuk duhet të përsëritet. E qartë. Gjithmonë që kur caktua data e zgjedhjeve nga zonja Osmani, pra që konfirmua data zyrtare, ka patur aludime se mbase në një moment papritur mund të ketë edhe zgjedhjet parakoshme, një datë që mund të vijë nga momenti në moment. Sa është probabiliteti që të ndodhë që para datë zyrtare, tashmë të konfirmuar, mund të kemi dhe një datë për zgjedhjet parakoshme? Nuk e besoj. Nevoja për zgjedhjet parakoshme ka qenë moti, do më dhënë ka qenë disa vite më përpara, nësi në momenti kërë kemi pa që Zoti Kurti po ndronë kursin orientimit tonë dhe po preken bazat e aliancave tona strategike, një kemi kërku zgjedhje, kemi thonë që një duhet të shkojmë zgjedhje. Kjo logikë qeverisë dhe kjo mentalitet mund të afut Kosovën në izolim dhe gjitha bëthojnë se ato që i kemi thonë e ka ndohë. Tani më data është aktur, data më në shkurë, të mënoj që partitë politike janë në fazën ku po përgatitën se cila për zgjedhje, nuk besoj që ka dhe arsye tashmë, do me dhonë jemi futur në një proces ku 3-4 muaj janë paranesht, asë mund të shkotojmë gjë, asë mund të përmirësojmë gjë. Pra ndaj, krej që ka jemi tash jemi për në fazën ku do t'i bindim njerëzit, që jo vetëm qeveria Kurti, por kjo logikë qeverisët Kosovë duhet të merë fund dhe duhet në betët si një relikt i skallumës edhe që kur zdo të përsëritët. Kosova nuk është ajas njëherë të ndroj ose të eksperimentoj me orientimet e saj strategike. Gjithë që mund të bëjmë, ne mund të kemi dallime mbi politikat ekonomike, mbi politikat arsimore, mbi politikat shëndetësore, por orientimet tona strategike, rrëdhë vlerave përëndimore nuk gëzojnë dhënë e dëvënë pikpytje. Fatkesisht, për dhe më për disa të njëherë, ky kryeministër me eksperimentet e ti e ka futë Kosovën në labirinthe me shumë të panjora. Por jam i bindu që më ndonë shkurë do të marrin fund të vektorë. Do të ketë nevojshme një koalicion, Zoti Kurti, për qeverisur nëse do të ketë shumicën e cilësuar? Një qeveri pa Zotin Kurti do të bënd të mirë Kosovës. Tani unë jam i bindu që asë kushme në Kosovës ka me arritë me marë votat me aftushme për të bërë vetë qeverin. Do mund ka ndodhë njëherë në historinë e Kosovës dhe zdo të ndodhë ma. Jam i bindu për këtë sepse edhe sisteme elektorale është bukur kompleks të këne. Unë mendoj që Albin Kurti dhe logika ati qeverisë me nëllë shkur do duhej dhe do t'ishtë mirë për Kosovën. Gjithëmonë pëthem t'i takonin të ashtëmove që historisë. Kjo është, kjo nuk i duhet Kosovës, kjo nuk i duhet Shqiptarve, kjo nuk i duhet menoj unë edhe kombi Shqiptarën përgjësi. Kjo logikë, kjo rrugë konfrontuese, kjo rrugë me shumë pëthem, me shumë qëllime jo të mira, do të marrin fund. Dhe kjo do të nga shërbej si mësim
edhe për elektoratin, edhe për neve si parti politike, që situata tila që kanë të mundura, të vjetë dikush në krye të shtetit dhe më pas, bën sjellje çast pa përgjegjësime sa që të mund vë pi pyetje gjithçka, madje edhe ekzistenca e shtetit. Kto xheron më ne që asnjë shoqëni dhe asnjë parti politike nuk do të lejojë më. Do të jemi të kujdesshëm kë zgjedhim, pse zgjedhim dhe si zgjedhim. Kam dhe një pyetje të fundit. Janë tre zonja në fakt dhe eksponente të rëndësishme në politikën e Kosovës që mesa duket dita ditës po marrin vëmendje të madhe. Është zonja Osmani që mesa duket po tenton të bëhet një eksponent i rëndësishëm edhe me mbarimin e mandatit si presidente, por edhe me atë lloj ftohje apo krisje të raportit me zotin Kurti. Kemi zonjën Gërvalla, në fakt një kraj djat i zotit Kurti në një periudhë të gjatë, dhe kemi zonjën Mihali që javën e kaluar mesa duket mori edhe vëmendjen mediatike emri i saj për shkak të dëshmisë në prokurorinë e posaçme në Kosovë. Janë këto figura që do të jenë sërish pranë zotit Kurti në këto zgjedhje apo në një rikonfirmim të dytë mandatit të tij qeverisës? Tani do të dhe shpjegime pak sa këso për personalitetet e tila. Prezidenti Osmani, fatkeqësisht u kujtua tash në fund të bëj diferencën, ose dhe të bëj dallimin, për thonë që unë jam tjetër, nuk jam me zotin Kurti, dhe tash duket në diskursin publik si kur dallojnë. Por dhe sot s'kan dallu, gjitha këto probleme që ne i kemi pas, do me thonë dhe që janë hapat të një pas një shumë zotit Kurti, nuk kanë qenë pengjes, as njëherë dhe nuk kanë pa me kriticizëm nga zoni Osmani. Me gjasa e tash po e shef që po i vje fundi dhe kësaj logike qeverisë dhe po do të diferencohet nga të këqia që zoti Kurti ka bërë. Po do të thotë që unë s'jam pajtu me të asë njëherë, dhe unë s'kam qenë me të. Do më dhënë po të shërën që mos merë epitet të vendimeve dhe është zgjuar si nga zoni Osmani apo është një moment delikat për karierën e saj dhe të ardhme në politikë? Pe dyta është në mëne, është taktik politike për të përcaktu fatin e personal të saj të ardhën politikë. Dhe kjo është e përëndësishme, dhe me dhëmë, kjo është, këto sjelet e tila për mu, unë i shohë sjelet politike të barëzve të institucioneve në funksion të interesave të shtetit, sepse në momente kur zgjidhen, ata kështu du të parë, por kur bëjnë si eksperimenti, kësi kalkulime, a pas e humbin rëndësin. Zonja Gërvalas nuk meriton as trajtim, ajo është një ministre koti, një ministre e punëve të jashtme që nifët si ministre skandaleve, pa as një sukses të vetëm në diplomaci, dhe më dhënë as një njohi, as një antarësim në organizatën dhe mundar, as një punë të mirë dhe të marë të bërë për Kosovën. E, zonja Mihali është një problem në vete. Zonja Mihali, po është një problem vete, sepse ajo nuk ka asnjë funksion publik në Kosovë. Do me thonë, asë nuk ka marrë pjesë në zgjedhje dhe asë nuk ka asnjë pozitë publike në Kosovë. Po ndërkohë, informatat që ne i kemi dhe që balafaqohemi me të e shkojmë si një person që është në fuqia saj politike dhe ndikimi saj në vendimore politike në Kosovë është gati njëjtë me Albin Kurti. Se sulmohet atë shumë, zonja Gërvalla, mos ndoshta për faktin se është grua, Mihali, se është nga Shqipëria, se mbase, pra, ka disa teori të ndryshme se pse po sulmohet aq shumë zonja Mihali edhe pas dëshmisë në prokurorinë e Kosovës. Në fakt ne ju them drejtën në shqiptarët e Kosovës, gjithmonë shqiptarët e Shqipërisë kanë pa me admirim, madje me shumë simpati. Te zonja Mihali është në kundërtën. E shef të kundërt sepse tani ne kemi kuptuar rolin e saj në Kosovë. Domethënë nuk ka proces të rëndësishëm vendimarrës të mrapsht për Kosovën, kur kanë fillu për shembull reforma sistemin e drejtësisë. Çdo kund po thonë se është e përfshirë ajo. Do të thonë edhe në SMS-a personal, madje edhe fjalimet ja shkruan deputetëve të televizive të ndosin. Do të thonë po gjithë ato. Nuk e besoj që arrin deri në këtë lloj forme. Jo, po, mediat Kosovë i kanë detektu këto. I kanë kapë mesajin nga lartë, sepse mediat Kosovë në kuvend që ndrojnë bi deputetet dhe i kanë marë mesajin e zonis Mihali, kër ja dërgën i deputetet në kuvend Kosovës dhe i thotë, tani thuje këtë, tash këtheja kështu, tash poli këtë, tash bëje këtë. Të vëhën, janë fakte në Kosovë, të nuk e dinë se ju kanë ra ato. Ndërkohë, ne kemi pa, për shembull, që edhe tek reforma drejtësi, qëllimi ku ishte kapja e sistemi drejtësis, edhe reformat në administratë publike, ku ishte shkatrimi e administratës publike në Kosovë, në gjdo vend, përmendet Dejona Mihali. Dhe deputetën në Kosovë, si kur e kanë një person të cilës du t'i raportojnë, se qarë bëjnë, se si silën e kështu më radhë. Po flasëm gjithmonë me foqin e argumentet. Ata është fundmi, Prokuroria Speciale, në një proces shumë të rëndësishëm, që është e nivellit në altë të korupcionit.
me KEKU-n, ne i themi Korporata Elektroenergjetike e Kosovës, për abuzimet të mëdha që kanë ndodhur aty. Tashmë është arrestuar, ka akt akuzë ndaj drejtorit të asaj, por informatat asaj ka dhënë prokuroria janë që komunikim të rregullt drejtori i KEKU-t ka pasur me këtë person, me Dejon. Dhe tash normalisht është ftuaja për intervistim. Do mendoj që nuk do ndalet vetëm me Dejon, unë mendoj që do të përfundojë te kryeministri, sepse Dejona dhe kryeministri Dejona është instrument ose mashë në dorën e kryeministrit për të bërë punë abuzive në Kosovë, për qeverisë keq dhe për të provu kapjen e shtetit që në fakt kishin ide për çkapjen e shtetit. Prandaj unë kështu e shoh. Kur njerëz pa funksione publike kanë peshë të tillë në fuqinë vendimtarëse, kjo më pas të dërgon të një qasje tjetër, do me thonë Kosovë, do me po qeverisit nga parapolitika. Jo logjika qeverisje institucionale, nuk janë njerës fuqishëm bazë të votës, nuk janë njerës fuqishëm që marrin pozitë publike, por është dikush që qëndronë mëra pak tyne dhe ajo vendosë si flet, kush flet, qëfar të ndjeri duhet shpërndash, kujt i shes rrym, nga kush blesh e rrym, do me krejtë këto, dhe gjithmonë dele jam njësaj. Për që di dhe lem një saj. Unë po e them që roli saj dhe figura saj du të analizohet mirë, du të analizohet mirë dhe kujdesshëm. Kështë këtë bëjë, absolutisht nuk guxojmë të alqojmë në rrofshin nga vjen, kush vjen, pse vjen, absolutisht jo. Ne o drejtori në RTK se kemi adi krastën atje, them në udheqet në RTK, sepse nuk është drejtor, po është ka një pozit aty, nuk është problemi këto. Problemi është që nuk guxojmë Kosovën të shëndrojmë nga një vend i cili ka etablu pak a shumë një demokraci të konsoliduar atje, në vendosim situatë ku para politika vendos. Kjo është e papranueshme. Kjo është e papranueshme. E qartë. Zotë Sermanaj, shumë faleminderit për këtë bisedë. Faleminderit juve për mundësinë.